Lucifer, Lucifer, Lucifer. Pa Lucifer, ku i kema? Erda, këtu jam. Jemi në regjistrim. Sepse Oh. sot vjen një njoftuar special. Që është kjo mëre? Është një njoftuar super special kësaj radhe. Dikush që Special mbi special. është një person që është shumë i ditur kur vjen puna ke shkenca. Ka qenë në Top Au. Channel me sa di un, po do ta pyesim. Do ta pyesim pak sepse dua të di se si mund të luftojmë këtë keq informimin që i bëhet shkencës nga njerëzit që ftohen në televizionet shqiptare. Si thua? Them që jo. Okej. Po, okej. Okay. Po, super. Ua, mrekulli, mrekulli. Më në fund i ftuari i radhës erdhi në këtë podcast që hey, mund të jemi edhe në një radio një ditë, nuk e diet. Po sido që të jetë, Nes. ne jemi shumë të lumtur që ti je këtu, sepse na ndjekësit na thanë që duhet ta marrësh patjetër. Mund të trasim me emër apo ai Po, do të jesh pa anonim? problem. Po, nuk ka problem. Super. Po, kështu mi e prezentove vetë pra më mirë. Unë jam Erald Bonesi dhe kam hapur një kanal në TikTok, do më thëmë për të folur për shkencën, për natyren, për panjorat, misteret, universit e natyres, botës ku që në rrethon. Edhe po mundohem që t'jap ato që di, gjithmonë duke diskutuar me njerëzit, edhe se për të kuptuar se si është bota, ku jemi, nga vim, ku po shkojmë, gjithë të pyetjet e më të rëndësishme që ne na tërheqin Intrigoj. gjithmonë. Pa. Po ku jemi, Erald, ku jemi? Ku mendon se jemi, domethënë, në ç'a pike? Kjo është pyetja më e vështirë. Domethënë ne jemi në një moment kohe, domethënë dhe vazhdojmë të ecim përpara. Kjo është normale dije, po tash se si është si funksionojnë gjërat e tjera, ne jemi duke mësuar, duke kërkuar, normalisht ne po të kërkojmë, po të njohim botën, do jetë më mirë për ne. Do ta kemi më të lehtë. Real, po të kemi parë që ke qenë njëri në Top Channel. Po, kam qenë këtë topi, kam qenë këtë disa kanale dhe më televizive, më kanë marë, më kanë pasë interes, të regon që njerëzit kanë interes, dhe më kanë për shkencës, si do që tjetë, si do që shkenca nuk është dhe e para në listë, por prapë interesi që ndronë, dhe më kanë Po është. si shpjegohet që çdo natë ka një konspiracionist në çdo televizion kombëtar shqiptar, por mungon një person që e dashuron shkencën si puna jote? E po ndoshta ka më shumë nga ato dhe njerëzit nuk duan një përgjigje, se nga shpesh herë përgjigja shkencore nuk është ajo që pëlqej njerëzit. Duan pak Nuk është mister brenda. përmbushta, Nuk duhet pak ai misteri që kur ti zej gjumit, ti zej gjumin me mister, çik me është ëh? Do të thënë gjithmonë ti ze, po edhe ti sikletosi çik natën dalin edhe do kurëndrash, pak konflikt njeriu brenda. Nuk do atë përgjigjen, pastaj edhe shkenca nuk ti përgjigje të bukur, ëh. Do të thënë e vërteta nuk është aq e bukur, do të thënë se sa ato Po, si prana. është tokë rumbullakët, i rumbullakët, fillojnë ato e sheshte, është e rrethuar me akullnaja, deljet e 5 metra, ëh? Është shumë Shumë misterioze interesant. çka ka poshtë kësaj plake, kush e mani bresh gjigante E, po këtu që atë. ka poshtë se plake mirë, këtë jenë kurios. Ta thënë breshë, ta thënë elefante. Po Ta mirë, po në rastin e për shembull këtyre që flasin në televizion e live, kemi parë për shembull edhe në Big Brother që janë bërë deklarata të tipit që toka është e shesht, ose edhe në emisione në televizione kombëtare që janë folur për shembull sikur toka është e shesht, po thjesht është një konspiraci për shembull ku gjithë shkencëtarët e botës janë mbledhur bashkë dhe mbajnë një sekret kaq të madh që toka. Për shembull, çfarë mund të bëjë një individ i thjesht për të në thonjsa, për të vërtetuar ose që toka është e rrumbullakët për shembull, supozojmë. Një gjë të thjesht fare. Po, Sa një njerëzit duan mënyrë të e thjeshtë thjesht apo është. se shkenca nuk është ajo e thjesht ndonjëherë. Jo, domethënë me eksperimente të thjeshta, gjithë puna është duke të lidhet njeriu shumë shumë i vogël me tokën që është shumë e madhe. Domethënë ky Po. dallimi i dimensioneve i bën njerëzit domethënë të krijojnë përgjigje çuditshme. Por një nga ato është një nga shembujt do që të shohë anije në horizont. Që ajo vjen edhe ikën, vjen edhe zhduket. Domethënë vjen edhe ulet poshtë dhe duket direkt ku fillim fare. Unë kam bërë shumë foto, kam një kamera, edhe ose ma dhon deri diku me se ka një zoom të madh. Don deri diku të madh dhe shoh anije që vin dhe kam pas shumë, kam bërë shumë foto, edhe time lapse kam bërë kështu, që duket anije duken direkt poshtë dhe vinë ngrihen direkt. Ajo sikur ulet poshtë, sikur zhduket Kon sa poshtë. bukur. Por ka edhe diçka tjetër, që njerëzit që mund të lëvizin nga një vend tjetër, mund të shohin për shembull që marrin një shkop, po do të bësh ja dy eksperimente të vogla, po nuk merr njëri mundimi të bëj. Por një Sa merr do një lloj shkop, shkopi, nuk ka rëndësi apo. një shkop 31 metri për shembull. E vën vertikalisht në tokë me orën në dorë, edhe shef në orën 12 ky shkopi bëka një hije kaq të gjatë.
Edhe nesër e vendos. Edhe pas nesër e shef që në orën 12 ky shkopi nuk është se dieti nuk lëviz shumë dhe gjithmonë bëka një hije prej 17 cm këto. Ai gjithmonë 17 cm. Okej. Do shkosh për shembull në Kosovë, do shkosh në Gjermani. Fiks në këto orë vendos të shkopit. Do bëj, nëse do ka shesh, do e bëj prapë 17.5 cm. Nuk e bën. Del 14 po them. Ose 21, çon si ka, del ndryshe. Ja ku duri që këndi i shkopi me drejtimin e dietë nuk çika njësoj. Dieti nuk çika aty ku ishte. Në Shqipëri, në Gjermani, që ka pas ka pozicion tjetër dielli, se e tregon hija. Atëre, po ka shesh do ta kishte gjithmonë njësoj këndin e hije, gjasinë e hijes. Kto janë sa matje që kërkojnë pak punë për njeriu, po njerëzit më mirë të logjikojnë me mendjen sesa të bëjnë dy instrumente të vogla. Ka shembull teori, me dyth, po. Ka dhe teori të ndryshme të tokës shesht. Për shembull, një gjë që unë do të inkurajoja të bëje është të bërë debunk këto historitë e tokës shesht. Se për shembull në rastin tënd, ti thua që në modelin e tokës shesht, dielli kudo që të jesh duhet të ketë të njëjtën në shkopi, domethënë duhet të ketë gjithmonë atë hija e shkopit duhet të jetë 17 cm. Po, problemi është që disa modele të tokës shesht është që toka është e shesht dhe dielli dhe hëna janë të njëjtit të rrotullohen sipër këtij disku, kësaj tepsisë. Kështu që dhe në atë model të atyre se ata mundohen që të zgjidhin gjitha këto pyetjet. Në atë model nuk do jetë njësoj 17 cm, po ta mendosh. Po na do se kush kon dielli, kemi thënë këtë mohabet. Jo, nuk jam pro asaj teorie, po thjesht. Po logjik në që se mendon që dielli shkon poshtë tokës, po thonë se ai thotë ai shikon se dielli rrotullohet, por dielli shkon poshtë tokës. Normalisht është dhe ky problem, po pavarësisht kësaj, domethënë në mas disa muajsh dielli dyshon pozicion, se rrotullohet. Okej, si mbi tepsi, si mbi glob, rrotullohet. Ne po themi pun ditësh. Ti e sheqer për 3-4 ditë, rriesh, nuk lëvizi hija. Atëre, se lëvizet ti, ndryshove pozicion, shkove nga Shqipëria në Gjermani, edhe ndryshove direkt hija, nuk mund ndryshove direkt. Se dili nuk është spostuar, atë ditë që lëvizet ti në Gjermani, të spostohet pozicioni shumë i dili. A, po, a drejt. E dojtë dili të spostohet gradualisht. Atëre, si u spostua hija, nume, pasaj ju mund të kthejnë të nesër në Shqipëri. Edhe hija del përsërisht 7.5. Po, ose thjesht mund të marrë dikën telefon që është në Gjermani dhe thjesht ta vërë në shesh. Dhe dielli nuk e. Po, si ke besën aty, nuk e ke besën. Jo, po dielli nuk kur u ktheve në Shqipëri, dielli nuk ecën mbrapsht. Të kthehet aty ku ishte, nuk u lulojnë me personin. Pastaj ka dhe shembuj të tjerë që dielli për shembull, ju mund fisë me WhatsApp me një person, edhe tek ai person është natë, tek ne ditë, tek ai person dielli është në kupë të qiellit, ke juve është 20 gradë mbi horizont. Atëherë kjo pllaka drejtim ka. Do thonë dalin dy drejtime të tepsisë shesht, njëra është me këmb 90 gradë me diellin, tjetra është 30 gradë me diellin. Do thonë kjo tepsia si ka dhënë drejtë. Ose janë dy dije, do thonë si e pasionuar që ka Heraldi di duket shumë e pasionuar. Po, patjetër. Po, jo, do thash, do kisha shumë qejf që ti futeshe domethënë realisht kësaj teorisë për ta bërë debunk, dhe ndoshta një ditë të të ftonin për shembull në fakt kemi marr dikur këtu në podcastin ton një ezoterist që na fliste për këto gjërat, po normalisht me një dyshim shumë të madh për shkencën. Ndoshta një ditë, qoftë do kishe qejf, që do doni të ishit të dy dhe thjesht të diskutonit për të parë. Po, vetëm duhet me shumë kujdes se kemi shumë për të folur kundër njëri tjetrit, domethënë. Dhe duhet me mandje fare radhë, duhet ju bi ruvën kurrizë kjo bar, domethënë që jo, absolutisht, madje neve donim ta si po shëngoja juve. Ta ndërtonim si debat të lezetshëm, po ideja është që është interesante sepse realisht unë do doja shumë të shikoja një ditë edhe në kundra Alfred Chakos, me thon drejtë. E kupton? E mira për publikun do ishte domosdoshmërisht që të sqarohen këto probleme. Por unë kam kundra të gjithë publikun, unë e kam të gjithë, jam vetëm unë Alfred Chakos dhe gjithë publiku. Se e thashë në fillim ti, njerëzit nuk e duan të vërtetën shkencore. Nuk i pëlqen, nuk do të tërheq. Megjithëse ne nosi Chako, po ato duan atë misteriozitetin, atë prallën, atë bukurinë, janë prallë, janë edhe duke u rritur, duke eliminuar prallë, dhe duan ca prallë originale sot. E kemi në genin ton atë misteri. Po sigurt ti në të ardhmen ti e shpjegosh njerëzve në formë prallë atë që ti mendon. Unë atë qëllim kam. Po, ja këtë po mundohem bëj. Atë qëllim kam, mendja më rrin gjithmonë, jo të them atë teorinë shkencore të fus formula etj etj. Thjesht të flas me gjuhën sa më thjesht. Që unë e kam pak vështirë, por domethënë ta them sa më thjesht për publikun, që ta kuptojnë të gjithë. Kjo është kryesore për mua.
Domthon, i mësuesi mirë kë duhet bëj, t'ia shpjegoj tjetër, çon si ka. Sa di ai, sa njëri ka, të gjithë kanë njëri, kanë shumë. Në sa si e kanë gjithë njërin sa që kam unë mos më tepër. Por un kam njëri në këtë fushë më shumë. Të tjerë kanë njëri të tjerë në fusha tjera. Po, në fusha tjera. Do të shkoj të shkoj t'ia shpjegoj atyre. Ne në fakt kemi pasur një video të Çakos që thoshte që Toka ka një firmament. Se që do me thonë firmament, për nëjë se ka i firmament dhe... E kuptova dhe të njëve një, ja, këte komentet e TikTok-u tim, e kuptova që është firmament, e është një kupol, dhe më thonë, nuk e disë kupol, edhe që e blokon toko që ajri më shkojnë në apsire, dhe më thonë tila gjyra. Edhe mbiles të ajta që edhe yjet e janë thjesht drita që i kanë gjitha ty këtë qieli, me mastit. Po i ajri të kukën është që mendoj e dritë djelin, edhe ta largosh shumë, largohesh shumë, do jetë një pikë e vogël. Si çdo elektrik dore që ne largojmë veçëria, ç'kemi. Po ne kemi afër, prandaj duket aq i madh, por në të vërtetë është shumë i madh. Është shumë afër dhe duket i madh. Është afër. Njeriu është aq i vogël sa ka shumë vështirë të mendojmë për masa kaq gjigande sa ç'është universi. Po, domethënë nuk ka si gjë thjesht mos ofendohesh kur thotë dikush për shkak të sa i vogël që je. Apo. Nuk e marr si ofendim fare un. As to as sharet, edhe brisi kanë bën shumë like. Personave që nuk më kundërshtojnë, ose edhe më shajnë, deri diku. E kam bërë like. Se duhet të shajnë, apo? Ti s'po bën asgjë të gabuar, ti po thjesht po thua mendimin tënd. Unë dal me një thënie time në një botë, ku ato janë në një botë tjetër, në bisedat e tjera, me kanë ndërtuar një univers të vetin, një univers shkencor, po edhe botën e vet. Dhe unë tash i dal me ca fjalë çuditshme, thënë, ç'është ky? Ç'është ky që vetë është normale, që ato sillen në këtë formë. Nuk i marr fare për këtë ato. Se do të predikoj këtë, ndryshoj me ndinë neve. Po, unë i them direkt fundin e shkencës atyre, prit, do të anisësh nga aja, e kuptoj. Është dhe pajtë. Po që me ndonë që egziston para Big Bang-ut? Keni një ide? Unë e kam ide, në më thëmë normalisht që mas ka gjithë vitesh duke vërë mendjen për shkencën, duke marrë informacion, unë pa tjetër që e kam dhënë një përfiturim timin për univers. Dhe më thëmë, e kam sjaruar me vetën tim e të pakët. Dhe për mendimin tim, para universi është thjesht një formim i një vrimë të zezë, në mas një shpërthimi i yllit gjigant, nëse një yll 8 herë me masën e diellit të paktën shpërthen, në qendër të tij krijohet një vrimë të zezë nga masa e madhe, një gjeshje e madhe, nuk ka kusht të fryjë më diellin të ta bëjë meta më siç rrin ai normalisht. Ajo ngjeshet lëndja, ngjeshet aq shumë se ka shumë masë, ngjeshet derisa ajo krijon vrimë të zezë. Nëse krijohet vrimë të zezë, atëherë koha fillon edhe luna edhe pjesën e vet, rolin e vet. Dhe koha ndalon në zero, hapësira shkon në infinit dhe juve ju duhet të shkonit e vrimë zezë në kohë pa fund që të arrini, nuk arrini dot në vrimë zezë, por dhe nga brenda që të arrini ajo kufiri i vrimë zezë me botën tonë, edhe nga brenda duhet një kohë pa fund me për të dalë jashtë të vrimë zezë. Dhe më tonë, ajo vrimë zezë rrethohet me një horizont, me një sferë, që quhet horizonti i ngjarjes, dhe ke cila ne nuk mund të arrim dot nga të dy anë, si nga jashtë, si nga brenda. Dhe në qofse ju nga brenda. Jemi vrimë zezë tani. Po, jemi vrimë zezë, shumë shkencëtarë thonë këtë, jemi vrimë zezë, janë teori. Shumë vrimat si jemi në përgjithësi apo. Do të thënë vrimat e zezë nga brenda është e pafundme në dimensione. Neve na duhet një kohë pafund për të dalë nga kjo vrimë zezë, sepse hapësira zbadohet në pafundsi për shkak se koha shkon në zero, mendon te. Prandaj po zerohet universi, domethënë. Jo prej kësaj, afërsisht prej kësaj, por zhvillimi i universit ka të bëjë ka shumë mësim, mendimin tim është që nga që kryesisht diku nga qendra u krijua ajo bërthama e vrimë zezë, ne e vendosëm. Në qendra e Tiranës pse? E zjerohet nga që ka vakum, se hapësira vjen dhe hapet në ansorë. Hapet, zjerohet dhe kështu dhe universi zjerohet. Por nuk është se zjerohet jashtë universit. Pa, nuk ka jashtë e brenda, domethënë është brenda space and time. Por ai zgjerohet bymet fryet vet, siç do të mbaci që e fryn. Po fryt i marr pa vetëm sipërfaqen e vëllimit. Edhe çdo pikë në sipërfaqen e universit largohet nga njëra tjetër. Po ti Eran beson në një gjë të mbinatyrshme për shkakun që mund të ketë krijuar këtë? Jo, nuk besoj, por un kam parë këtë që shkencëtarët thonë God of the gaps. Domethënë besojnë njerëzit besojnë aty ku nuk din. Domethënë dhe shumë shkencëtar nuk e kanë përmendur Zotin, përfshirë Newtonin e shumë tjerë, asnjëherë në shpinën e vetë kur kanë arritur në fundin e kufijve të trurit të tyre, nuk kanë ditë as gjithë në limite. E në limite të çdo personi individual, aty ka thënë, po këtu do jetë Zoti. Domethënë njeriu gjithmonë do t'i japi një përgjigje patjetër diçkaje.
qoftë me shkencë apo pa shkencë, unë do e japë që është natyrën tonë. Atëherë ç'do bëjmë? Do vendosim Zotin. Nëse do unë ditë, do them e këtu që ka Zoti. Po po ti e di shumë që ai është limitë më lan. Ai është një dështim, dështim logjik normalisht. Ai është një dështim logjik normalisht kur fillon të futesh Zotin aty kur realisht nuk ka nevojë ta futesh Zotin. Pastaj është edhe diçka, rruga e shkencës nuk të çon ke Zot, nuk të e largon Zotin, se thotë këtu nuk çe nga Zoti, mund të jetë kjo prapa më larg. Pastaj shkon më vonë atje askush çe ka. Shkon e shkon e shkon, domethënë është si ujë me vaj, nuk përzihen të dyja shkenca. Zoti është gjithmonë pas asaj që thonë shkencëtarët. Dhe normalisht me këtë rrugë shkenca të shkojnë në infinit, edhe Zoti i bita që ka infinit larg. Do të them, praktikisht është. Por nuk mund ta zhdukësh absolutisht kot fare se është. Po nuk është për shembull e mrekullueshme fakti që hëna për shembull e shohim vetëm një krah të hënës, sepse hëna rrotullohet, domethënë nuk e di si është, e ka të sinkronizuar domethënë me rrotullimin e tokës, edhe ne shohim vetëm gjithmonë të njëjtin faqe të hënës, asnjëherë faqet e tjera. Po, ashtu është normalisht se, domethënë, toka tërheq më shumë pjesën e afërt hënës sesa pjesën e largët. Hëna është në larg. Këta konspiracionistët kjo i ka shtyrë të mendojnë që pjesa tjetër e errët e hënës, që ne nuk e shohim kurrë, aty rrinë ato, domethënë këto alienë ato që na kontrollojnë, domethënë. Po, alienët nëse janë këta afër, mund të rrinë dhe mes nesh dhe mos ne mos i shohim. Ato mund të kemi. Ashtu do thot Çako. Shape shifting. Po, ka aq shumë teori, ti themi tash Çako ose tjerëve që bren atë, ka aq shumë teori të tjera. Po pa e shar, era e lutem. Jo. Nuk i shajmë. Era duket edhe me djalin shumë i edukuar. Po do marrim për shembull 5-6 shkencëtar, e ti themi na krijoni ca teori konspirative shkencëtarëve, që ato e njohin shumë mirë shkencën, edhe do nxjerrin ca teori konspirative ato shkencëtar, që populli do ndaloj çdo gjë, çdo funksion. Ja, për ja një java, dy java, do hutua komplet. Imaginosh mund të dhjerin të shkencëtarët në teori konspirative. Ti hynë se e fushë shkencëtarët. Nuk të imaginosh se edhe ta justifikojnë në teorit e vetë atyre, do të dhjerin aq bindë se për popin, dhe teori aq çuditshme, sa Çako do elimin do bini në hije fare. Mirë, mendon për shumë që shkenca mund të ndikohet pak nga politika, për të qenë pak biased, të jetë pak e njanshme për ca gjëra, apo është komplet 100% e pavarë? Jo, nështë më ke qenë për para shkenca, nga politika që ka qenë ndikuar shumë nga feja, në periudhë e inkuzicionit e tjera, atyre po mund të ketë ashtu, kurse sot po bëhet gjithmonë e më e pavarë. Por, ka dhe diçka që unë e kam dëgjuar, e kam lexuar, nuk e di ku Wikipedia e tjera, që kur u zbulua mikroprocesori, ajo baze e kompjuterave të sotën, edhe u bërë një avion Tom Hatta, nuk e di Tom si ishte aviona, nuk e di. Edhe u ngrit në qiell dhe po bote një kompeticion me avionin normal mekanik, domethënë. Edhe generali amerikan që ishte atje pa ato lëvizjet e avionit me chip dhe avionin mekanik që ishte deri në atë kohë, në vitet 70, 60-70 domoshta. Dhe u magnit nga ky avioni me chip, nga lëvizje që bënte ky dhe e bllokoi për të paktën 10 vjet këtë chipin që të dilte. Do të thonë, blokua teknologjia për 10 vjet afërsisht, dhe masi forcat ushtarake gjetën diçka tjetër që ta kishin si rezervë, atëherë lëshuan mikrochipin. Dhe atëherë doli kompjuteri i parë e teknologjia sa. Si puna GPS-it, që GPS-i për shkak të përdorur nga ushtria për një kohë shumë gjatë dhe tani thjesht është liruar për publikun, po që neve përdorim në makina, në celular, po kjo ka kohë që ka ekzistuar për ushtrinë. Edhe kështu është gjithmonë. Ne kemi këtë, por shkencë ushtria ka diçka tjetër më shumë se neve. Domethënë ajo do gjejë diçka tretë, që do na japë këtë tjetër neve më vonë. Domethënë është gjithmonë mbrojtja. Janë dy frika të mëdha të njeriu. Frika nga vdekja dhe frika se mos vdes i varfër. Ka qenë ajo frika ndaj Zotit, por sot sikur nuk është shumë, por patën ato dy frika janë shumë të rëndësishme. Ushtria, leku i më i madh shkon në ushtri. Pastaj shkon ku do të bëhemi pasur, është kjo. Nuk mendon për shkakun që të paktën në publikun shqiptar po bëhet një regres kur vjen puna te shkenca, po i afrohen më shumë këtyre feve, apo nuk është një trend i ri që po ndodh. Po normalisht ajo është. Nuk siç e pamë këtë vit, vetëm 8-9 veta u regjistruan në përfizik, domethënë ata më ditë këtu. Domethënë ka rënë shumë do të mëshë të mbjellë më shumë. Po shumë keq domethënë. Në Shqipëri, domethënë nga gjendja që është Shqipëri, nuk shive shumë shkenca, nuk e komplet parën si fare, nuk të jetë asgjë. Po tjera nga vetë, nga qëfar ke frikë? Frikë kam,
Nga forca natyrore kanë frikë. Domethënë janë atë disa frika të mëdha që normalisht janë një pjesë apo gjashtë. Mundësi që njerëzit i mund zhduket ose katastrofat ose tërmetet, vulkanet, viruset, asteroidët ose ndonjë diçka tjetër që mund ndodhi në tokë, nga e panjohura që mund ndodhi nga natyra, jo nga ato xhindët fantazmë të thonë kanë frikë të ekzistojnë, por që nga ato fenomena natyrore, fenomena natyrore kanë frikë. Normalisht universi nuk do t'ia di për ne fare. Ne jetuam, mbi jetuam që nga historia jonë që u krijuam atje atje dhe me fakt normalisht shumë faktorë ishin kundra, por mbi jetuam, mbi ta ka fuqinë vet të jetoj, por që një ditë shumë të bukur mund të zhduket. Dinosaurët jetuan 2-300 milionë, 400 milionë vjet dhe erdhi një asteroid ose po se nuk shpikën, nuk shpikën dot ato, ata janë kozmike, kurse ne e kemi. Nuk hetën, po. Nuk hetën, nuk zhvilluan, vinën kafsh. Edhe normalisht sot nga dinosaurat kanë gjerë vetëm pulat, zojt, ose nga i krokodili. Krokodili, to... po. Po, nëmëri, to kanë gjerë nga dinosaurat. Që to, që shohim në sot, avancuan, 60 sa milion vet, avancuan dhe shkuan në këtë pikë. Në gjenon sa ndoj duhet të kthehen aty ku ishin dinosaurat. Po, e, ka është një pyetje këtu ke TikTok-u jot që thotë, a kanë ardhur alienët në tokë? Ti e beson që mund të kenë ardhur, mund na kem vizituar ose si e mendon që mund të ketë kjo përballje me alienët? Se për shkak po flitet tani edhe në për këto gazeta dhe online që me demek këto qeverit po mbajnë të fshehur ose këto UFO-s që po shohin objekte të pa identifikuara në qiell për shkakun që janë bër që edhe tani edhe Senati në Amerikë po i pranon. Jo se se UFO nuk është domosdoshmërisht një jashtëkësor, është thjesht një objekt i pa identifikuar. Tash, u po të më njës që nga avioni që unë nuk e di një avion që shumë të qilë, unë të se mbu më shumë, dhe është një regull. Shumë drejtë. Se nuk e njofë avioni UFO, është pa njohë për mu. Ku po ikën, kush po shkonë, cilje firmë është nuk e shatë. Por, ideja është to, po të kemi për lidhe me alene që a ka nara alene në toka, po jo, të patën përsa ko njërzimi u bojnë ndërgjeqëm për botën, për universin të tjera, nuk kemi para alene. Në qoftë ato nuk kanë ardhur 1 miliard vjet përpara, 3 miliard vjet përpara, ndoshta, por nuk kanë asnjë shenjë që patën deri më sot, ne kemi gjetur shenja nga UFO, por nga ana shkencore, po ta shohësh, largësitë e universit janë shumë të mëdha, që të ketë alien në univers është e vogël mundësia, nuk është e madhe, nuk është e mund të jesh në gati në çdo planet që në gjalla e tjera tjera, është e vogël, mundësia është e vogël, universi është shumë i madh dhe është shumë e vogël mundësia që të gjesh gjithmonë ke kasta që alienët të vinë tek ne. Është shumë e vogël. Plus që dhe teknologjia jonë, niveli jonë që jemi në zhvilluar, nuk është se është aq interesant për alienët. Alienët të cilët do mund të vinë në tokë. Po. Është sikur alienët të kanë parë të në tokë, po paska bimësi, paska okay, paska ta kafshë apo diçka. Edhe ato kanë filma porno, po. Po kaq. Edhe nuk ka vlen që do të marrin mundimin të nisin në negoz mikë për të takuar me mizat. Po është edhe njërë si puna e rallit që shikoj me teleskop yes. Si po shikoj një video të ndë në rallit këtu në Top Channel para shumë vitesh. Po. Këtë dalur me një teleskop në një terrasë dhe është rrethuar e rallit përfet nga shumë njërës që vinë shikojnë yjet me. Po. Me rallit. Shumë pakim kemi bërë me njërës, kemi mbledhur njërës plot dhe më thënë dhe kemi tërguar qiedin e qasë kemi parë në vëllë objekte nga më ndryshme. Ja vlen të kesh një teleskop shumë për fëmijën ose edhe për veten tënde? Patjetër, po. Ja vlen. Janë shumë të shtrenjtë, kot se jam kurioz, nuk kam kërkuar. Kam ke 1 milion lekë pa që të marrësh i të mirë, ke 1 milion lekë që duhet patjetër një takesh teleskop. Më pak se ashtu nuk ja vlen. Po mirë, kur sugjeron për shkak për të parë natën? Natën, do të thonë, ka në një moment, ka në një në çdo moment qielli është i mbushur me objekte. Është full. Ka shumë, do mund t'i arrish do t'i shohësh me natën gjithë objektet. Janë shumë objekte. Për shembull, me teleskop 6 inç apo 8 inç, domthonë 20 cm, 15 cm kështu. Domethënë madhësia ka kanë shumë edhe këto teleskope. Pastaj i procesori i kompjuterit që ai është sa më i madh aq më i mirë. Po, vetëm ajo. Të tjerat janë nuk kanë vlerë fare. Vetëm sa është diametri i pasqyrës apo i lentes. Ky është kryesori. Ajo është një vlerë dritë dhe rezolucioni që ishte qartësi pamë të pastër. Shef detaje më këtu. Kjo është. Pastaj të tjerat okulara që vendos ke syrë e xhami vogël, ajo është karnasi, atë mund të ndrosh veç atë dush nuk. Po gjithmonë është ajo kryesorja sa mbledh dritë, sa të ndriçë me bën qiellin e natë e zi natë. Plus dhe është në proporcion me dhe qartësinë e pamjes, cilësinë, rezolucionin. Shef detaje në si përfaqen në hënës, tek Afrodita, tek Jupiteri, Saturnin, satelitët e tyre.
Po, po si ta gjesh për shembull Saturnin? Ku e diun që po shoh Saturnin? Si mund ta gjesh? Ka harta thon. Ka harta online? Po. Nëse merresh me ditë me për ditë, domethënë shpesh herë me atë punë ti e di shumë mirë në çdo moment kohë, po pyetin ti e gjen se se ku është Saturni. Në horizont, mbi horizont, majtas djathtas e gjen direkt. Por edhe po se ditë me harta, domethënë ka programin e celularit që instalon dhe tregon komplet qiellin dhe orienton celularin dhe qielli lëviz celularin në detimin e aty ku çon celularin. Domethënë ta tregon. Po thotë fole. Po pra, shumë interesante, sidomos për mesazhet që bësh me fëmijë, ti ja blesh fëmijës tënd gjë të tillë, besoj sa ta intrigosh pak për të për të qenë e pasionuar. Pastaj fëmia e vet, nuk ka nevojë. Kështu thonë një shkencëtar, e kishin pyetur dhe thonë si t'ia bëjnë këtë rris fëmijën me teleskop. Mos u ndërhyj fare lejra atë. Mos u merr me fëmijën, se di vetë. Le të rritet vet, fëmia aty që mos u katër vit për jashtë në terrac. Po, mos u thuj, mos u thuj mos. E derdhi një, e thyu një vetë nga periferi. Mos ju thuj pse e thuj kështu. Merë ata thuj dhe i tjetër, ta shohin. Ai është kurioz, ai s'ka parë ndonjëherë vezë me sy, domethënë do shohë çka ka marrë as u thyka, vetë thyrë kontekstin. Po, po, shumë vërtet. Ai ta thyli vezë tjetër, edhe një të tretë, e nuk thyrë më vezë. E thyu, e zgjidhet atë ekuacion, atë e mbylli me vezën. Hajde filloj me. Filloj me salçiçet. Ai i hudhën gjithë për jashtë në periferi. Hajde. Harxhohen 2 lekë të vogla për fëmijë, që më vonë ai të ruaj kuriozitetin. Dhe ta ketë shumë të lehtë shkollën, ku është vlera më e madhe. Po ja, pse nuk ekzistojnë nëpër shkolla këto gjëra, për shembull, të ketë në një teleskop shkolla ku realisht se kjo do intrigonte shumë fëmijët, nuk e ndon? Ne kemi pas bë punë me drumë përfet. Punë me drumë. Shkolla është një nga të vetmet institucione që nuk ka evoluar, ka ngelur këtu e shekuj më përpara. Duhet që të ishte mësuesit i vinë çdo nxënësi si e ka tipin, çfarë kurioziteti ka, i visi mas fijes, domethënë çdo nxënësi. Japi pajisje laboratorike, ta mbushi shkollën, ti të rëhiqi vëmendjen. Unë di vetëm, unë kam munguar vetëm në shkollë eksperimentet. Unë kisha imagjinoja e bëja në shtëpi eksperimentet vetë, se shkolla mungonte. Kjo është skandal, domethënë. Po ja këtë duhet bësh ti për shembull një kanal të tillë në YouTube edhe në TikTok, kur realisht për shembull nesër dikush mund t'ia tregoj fëmijës të vet, shikoj ja, shikoj këtë xhaxhin si i bën, edhe ti për shembull ke fëmijë vet, kot për kuriozitet. Po, shumë, çfarë mundi bësh fëmijëve tu, ti është i ekspozon aty që edhe të tjerët kanë mundësi që të ndihmojnë fëmijët e tyre që edhe ata të jenë si ata pasionuar për shkencë. Po, kam bërë në kanalin e YouTube-it kam bërë disa eksperimente. I kam bërë origjinale, nuk kam marrë ti ta bëj atë eksperimentin bukur, pastër, si thua, domthonë kristal. Domthonë eksperimenti ashtu me rrethanore, me gabime, me defekte. Original si bëhet një eksperiment, ju do ta ndjesh bukur atë dritën, atë shkëlqimin dhe edhe po doli keq eksperimenti, e kanë filmuar ata. Shumë dhe problemi që ndodhin original në eksperiment, sa më live, sa më real. Këtë mundon të nxjerrë. Që të shohim real. Dhe vit për shembull kanë qef, më thonë për ditë, do bëjmë eksperiment, do bëjmë eksperiment edhe çuni, më thonë se dihen darkë. Ha, do bëjmë eksperiment, thash mezi e lash për nesër se s'kisha kohë, do bëjmë sot e tash, do bëjmë për sot. Eksperimentet, më kërkojnë vetë eksperimentet tash, nga që i kam thonë gjithmonë. Tash më thonë, hajde, ja kështu. Interesë, janë kurioz. E rëndësishme është që mos ti shuash kuriozitetin, sepse fëmija është shumë kurioz. Edhe ti pasaj janë ndrydh, duke i thonë që jo këtë, jo atë. Jo, po se jo e mos, jo, të që tham jo e mos dhe i thimi, se po, dhe i flakën, po. Si jo, të shkoj, i hudhë gjitha, po, shkoj, ke teleskopi, të shkoj, mos të të zi qiro, ka të dhjë njëra jo. Êshtë një njëra. Mos të të, imaginoj rrallë që të marrë nesë një teleskop që kushton, edhe i së rollatë të smija të, okej, hajde me babin këtu, hajde këtu. Do të lidhë smija të, po, më intrigon që nuk të ftojnë do më thënë në këto emisionet, sidomos kur i kanë këto, do thëmë këtë keq informimin që ekziston online më shqetëson shumë Shqipëri. Do thënë ka gjatë gjithë kohës së diskutime me njerëz që hiqen si kompetent, por realisht nuk janë kompetent në këto fushë. Vërtet, janë kompetent. Do të thënë kam edhe limitet e mia, do të thënë, por drejtimin them se e kam mirë. Drejtimin sa që mendoj, po nga Saturni. Pastaj sa dim do mundohet klasën shpjegojmë, sqarojmë, u bën edhe komentet i kam lënë lira të hapura, se më shumë informacion merren nga komentet popullit, se sa ka e postimi im që bëj. Po kush të sulmon, kush të sulmon më shumë? Janë fetarët, janë konspiracionistët, kush mendon që fetarët edhe këto konspiracionistët, to dy kategori, fetarët dhe konspiracionistët. Çudi, ë? Këto të dy kanë ato se e kanë mendën, e kanë identitet plotësuar edhe këto.
si që ka shkenca, po, po, nuk levizdo. To e kanë të plësur, e kanë mbyllur ato mendimet, i kanë sakta në botën e vetë. Dhe në rrishke e konflikt, kur dy mendi janë të bushur, a shumë dhështë. Po si, si të e shpjegoje për shumë dikujt, ti për shumë beson në evolucion, apo jo? Evolucion, po, po. Jo, po. Nuk po. Besoj, e pranoj. E pranon. Nuk besim, kjo e pranim pa fakte. Më pëlqeve shumë. Neve e themi besoj, se e kemi bërë si rutinë. Dhe normalisht, po shkoj 7% e mundshme, ne themi e besoj. Por realisht nuk është besim. Po mi, çau thua aty njerëzve që thon për shkakun që po mi njësoj siç un besoj priftin dhe Zotin, ti i beson shkencëtarit, sepse edhe ti vet nuk është se ke parë hënën, dhe ti vet nuk është se i ke bërë këto eksperimente. Çfarë përgjigje u jep këtyre njerëzve? Po ajo vjen nga backgroundi, shumë përgjigje si mas rasti, por normalisht përgjigje ajo vjen nga backgroundi që nuk është se unë e dha përgjigjen sot. Pash një shkencëtar që tha kështu, ha, që ke shkencëtarit, un po ti do të besoj. Unë kam studiuar, kam kërkuar, kam dyshuar respekt skeptik maksimum, kam pasur shumë fakte dhe është mbushur, domethënë komplet backgroundi me dije në atë fush dhe normalisht them që ky person, ky shkencëtar ka drejtë në këtë rast. Po jo, në rastin për shkakun kur erdhi ndodhi Covidi që ishte një nga kur erdhi Covidi për shkakun që normalisht ne duhet të besonim shkencës dhe të gjithë fushës mjekësisë, domethënë ekspertëve të mjekësisë. Po realisht shumë veta thon për shkakun që ti e morët mirë qenë që ata që po thonin ishin të vërteta, po realisht ti vet nuk e di për shkakun. Ke parasysh sa konspiracione dolën atko? Edhe COVID, ajo ishte e nxituar, dhe normalisht dhe vetë shkencëtarët dhe gjithë të thonin është e mira e përgjithshme, jo e mira për personin tjetër. Ajo mund të bënte edhe dëm vaksina. Ishin në fazë eksperimentale, ne duhet ta marrim se kjo ka më shumë shanse që të na shpëtojë si specie. Edhe do e pim, do e marrim atë ilaç, sepse në 10 veta 6 do shpëtojnë, 7 do shpëtojnë. Okej, 3 e marrim përsipër si risk. Domethënë nuk ishte i sigurt ai vaksin, nuk është. Besoj akoma nuk është. Por në përgjithësi, zakonisht shifen 5 vjet mbrapa të gjitha ato efektet anësore që ka pasur vaksina. Por në të vërtetë në atë moment ishte ajo që po shpëtonte jetët në atë moment. Është i thurë një avion, kanë hyrë terroristë në avion dhe 300 persona janë të rrezikuar të binë në qytet, dhe jepet urdhri shpërthej avionin, bieri me bomb. Më mirë 300 veta se 2-3000 veta, 5000 veta. Domethënë janë ca urdhra që janë të vështirë për të dhënë, por do këtë çfarë. Po ti vetë e bën vaksinën? E bën ato detyrova. Nuk desha ta bëj. Nuk doja ta bëj. Jo, se unë e pash që nuk më zinte gripi, u takova me një jetë, nuk më zoi se varet nga ana genetike. E mersi a bën një jetë profetë. Po unë që i bëra të treja, edhe një booster shot. Runë dhe vetën deri diku, se thotë, desha nuk ka dalë mirë vaksina. Unë isha pro vaksinë, ok, kush problem, ta bëj. Se nuk e kam shumë problem, shumë, po pa desa po bëjmë prova, kush di si ka. Unë nuk është jam edhe vjetë që të kem probleme plus. Po thash leje, pastaj u detyrova dhe e bëra. Po po ke Profeto ti ike profeto. Ke bërë 3 të bërë booster. Unë bëra 3, bëra dhe një booster them drejtën, po kjo ishte për efekt sepse nuk më lini me u thu, qofse doja të thoja diku, e kupton? Ti nga unë kam bërë edhe 5, kam bërë 3 booster. Po se, dëgjova që i bëni dhe kështu padashje, ti e shpiton në i lek. Do të t'ishtë bësh në i bus? Jo, unë jo, ti e shpiton vaksinë normal, bona dhe. Dy gjypëra, një në 2-3 javë që është distanca që duhet, ato dyja këmë bërë. Të tretën jo, ishtë dhe një e tre që doli më vonë, po nuk e bërë dhe. Por që mund së para më zinë të gripe. E, ti e shpiton që nuk të zinë gripe dhe? Vare nga ajo geni nga DNA-ja, do të vënë. Vare. E qa geni. E rajt, po, për Shqipëri kisha i pyetje unë, si është studimi shkencës në Shqipëri, do më thënë? Ja vlen, si ja vlen, ku mund të referohet dikush për shkakun që është i apasionuar pas shkencës? Janë të rrallë, do të thotë këto institucionet e pakta që kanë, do të thonë në Shqipëri, edhe fizika botanore. Ju do kontaktosh profesorët e Fakultetit të Shkencave Natyrës, jo politikë. Janë kompetent apo janë kot? Kompetent. Ato janë profesorat mirë, janë profesorat mirë, po janë pak shumë të mbyllur dhe botën e vetë për të mendime. Probleme në fakultet, un kam qenë një tip që pyesja e bëja, e kërkoja në fakultet, ajo kryete probleme shumë ke, ato nuk donin shumë shqetësime, nuk ishin i kapshë profesorët nga shkallët të isha, po kjo si është, pse është kështu? Profesorët në shpiti nga mrapa, profesorët të po i gërajt në shpise, shora 4 e 3, kësë marun të tonë në 2. I rishe këtë deja profesorë në shpia, po i gërajt në shpise në le faj gjumë. Orë që da që da kjerë, po. Nuk ishte ajo fryma të afronin dhe nuk e kishtë, por normalisht
ishte njerëz mirë, mund t'i merret, sipas boni çfarë mund të bëhet. Nuk e di. Po në brezat e sotme si mund të jenë, besoj, ato që janë zëvendësu, se si janë ndoshta profesorët e tu më apo jo? E jo, jo, shumica ndoshta jo. Një profesor shumë mirë kanë tek etj etj apo. Po që ato të rinë domethënë varet se si është me tipa e që është me tip, është me tip. Varet nuk e njoh këtë. Në realitet ti më dukesh si natyrë që nesër do japësh mësim, mase jepa, nuk e di. Po duhet ata që mund të marrin studentët në çdo lloj ore. Profesor, bëra këtë eksperiment, thua, bravo. Jo, mu nga ana tjetër nuk duam të marrin se po më morën mua, nuk jam numër telefoni pastaj. Po. Filloti. Filloti. Rajt, po kush është qëllimi, kryesor i kësaj të kanalit tënd? Domthon ti aspiron domthon thjesht të mësosh njerëzit ti. Po, ka dy gjëra, ka dy gjëra. Një është e parë të mësoj njerëzit. Një. E para është kryesore kjo. E dyta është që unë të kuptoj vet atë që them. Se Richard Feynman, një nga shkencëtarët që ka marrë Nobel, maçi gjeni, domethënë, nga midis shkencëtarëve, ka thënë, e vetmja mënyrë për të mësuar është të japësh mësim. Vetëm atëherë mësuesi mëson atë që thotë. E mëson si nxënës, po e shef me syrin e nxënësit. Kur e jep mësim, unë kam vënë vet, domethënë, ato vite që kam punuar si mësues. E kur e jep mësim, aty e kupton. E kam kuptuar mësimin mes të klasës me një formë tjetër, duke i shpjeguar. E kam qesh me vete, nuk dia kam pa nxënë. Siç më thoshte plaku mua, por dhe plaku i shkencëtar, kur të bësh print, do ta kuptosh. Ja, fix, original ja kështu. Një tip, një lloj ideje është kjo. Fix. Ne kam vënë vet që në klasë kam kuptuar atë që thoja. E kisha ka mësuesin nxënë, po e shpjegova si mësues pse më. Atëherë e kuptova. Po një, po të kuptoj vetë. Eral për shkak mendon që ekziston ngjyrat? Ngjyrat? Po. Ngjyrat po, ekzistojnë, janë thjesht ndjesi të trurit që ka. Do të thënë ekziston vetëm mendjen tonë apo ekzistojnë vërtet? Për shembull, një molle kuqe është vërtet një molle kuqe apo thjesht syri interpreton të kuqe? Do të thënë janë në mendjen tonë, janë ndjesitë e trurit, të cilat truri i jep një farë i përkthen në atë lloj mënyre. Po e përkthen në vetën e vet, në botën e vet. Një gjatësi vale të caktuar. Gjatësi të vale të caktuar janë ato frekuencat po, e oscilacionet e fotoneve. Po, problemi është që do të thënë që nuk ekse ekzistojnë. Ngjyra nuk është se ekziston. Ngjyra si tonë, si është komplet bota jona. Si është truri jon që e kupton atë formë. Po mirë, po nga ana bëhemi çik pak filozofik në një aspekt. Për shembull, supozojmë sikur truri im ngjyrën e kuqe, për shembull që ka le të themi 500 trilion oscilacione, ora bilion, varet si e ka. Janë dhe ngjyra kuqe në trurin tim. Ajo ngjyra në trurin tënd supozojmë se është e verdhë. Ti e shef botën, domethënë çdo të kuqe që unë shoh të kuqe ti e shef të verdhë. Po ne të dy i themi të kuqe, sa ashtu kemi ndërkohë. Është vërtet. Po. Është kjo ide. Nuk e shikojnë dot gjitha ngjyrat edhe prandaj shikojnë botën. Për shembull, siç po shikojë për qend që nuk e shikonin dot të kuqe, nuk e njihnin. Po. Po. Kështu që ajo gjithë për veti bën shumë sens tani. Jo, po ideja është këtu që çai themi të kuqe, për shembull, ne i themi të dy të kuqe diçka, po që si e përkthen truri im ato të kuqen. Ti mua se tëndën e përkthen si roz, imi është si e kuqe rrem të errët, e kupton? Po ka dallime, po janë shumë të vogla midis njerëzve. Dallimi i madh këtu. E po ti nuk e si ta dish apo jo, se ti sjen në trurin tim, ti nuk e di si e shef trurin, unë mund ta shoh të verdhat apo i them të kuqe. Po kam botën time për ngjyra. Por duke njohur se tonet dhe ato qirizat e syrit, normalisht, ato kanë janë njësoj midis njerëzve në kufi të ansor. Pavarësisht atë, do ti bazosh ke struktura fizike e tyre. Fizike e trurit, janë ne syrit, ne kemi pak a shumë shohim, nuk shohim infrakuqe, nuk shohim ultravioletën. Shohim vetëm midis. Dhe në këtë zonë këtu, me mendime që ne kemi, që japim kuptim secilës ngjyrë, nuk kemi shumë liri për të lëvizur midis kuqes të verdhës, jemi të bllokuar në këtë lloj segmenti të ngushtë. Dhe normalisht, asaj që unë i them kuqe, ka shumë mundësi që edhe juve i thoni të kuqe. Nuk jo, ne të kuqe i themi, po si e përkthen syri. Po ti thua nga ana fizike e receptorëve të dritës për shembull, duke qenë se janë pothuajse të njëjtë, sigurisht ose të paktën ti mendon se asnjëherë nuk kemi për ta ditur se çfarë shef tjetri, ndoshta në një të ardhmen në një makineri. Po për momentin nuk kemi si ta dimë që ti po shef të kuqin që po shoh fun, apo jo. Kjo është ideja. Po, dhe normalisht ato ndjesi që ka njëri ka dhe tjetri. Për ngjyrat. Domethënë, kemi shtatë ndjesi të ndryshme për bazat e ngjyrave të berit. Është si thua se kur është errësirë unë shikoj mollën e zezë, e kupton? Po. Do të japësh një ton dhe ti në mendje, domethënë, asaj.
Toni më mund të, nështë ta mund të ketë, një person mund të ketë blu në vend kuqit, komplet e kundër të aflip e i berit. Dhe është po të më thënë, me pak fjallë, dhe asigjë nuk ka një ngjyrë, është jeshtë interpretimet e trurit. Jeshtë interpretim, po, interpretim i mendjes. Por, për shemo, të qeni, ose ke mizat, ose ke kafshët e tjera, ajo që i thotë të qeni e kuqe, është e infra kuqe për neve. Ose ajo që është lejla për mushkonjat, për shemo, është ultraviolca. Është ekspozuar spektri syve dhe është ekspozuar majtas ose djathas krahasim me bazën magnetike. Dhe e kuqe për ato, për shembull, është infrakuqe që nuk e shohim fare. Por pa ndjesi asaj të kuqes, nuk ai ekziston. Është e njëjta. Kjo do intrigoj pak u doj qyteti këtu ke mua. Po po kjo do intrigoj pak këto ndjekësit tan, fakti që ndoshta ngjyrat nuk ekzistojnë fare, edhe për shumë nga ju dihet ndoshta nuk ekzistojnë. Është thjesht ajo që ne kuptojmë. Ato, çdo ngjyrë e ndikon trurin ton në një formë tjetër. A kjo formë ndikimi ne e kuptojmë si ngjyrë. Thjesht kaq. Po, po në rastin e kësaj matematikës, është e krijuar apo e shpikur? Do të thotë e krijuar apo e zbuluar? Matematika nuk ekziston në univers fare. Universi nuk do të di se mblodhi ti një moll dhe një moll tjetër në vend dy. Ne e shpikëm vetat. Ne e formuam vetëm thjesht nga mendja jonë krijuese. Nga dëshira jonë për të kuptuar. Ta bukur e shpjegoj. Për shlirë. Është thjesht një shpike. Ne kemi shpikur çdo gjë, jo vetëm matematikën, por në këtë frym ne kemi bërë çdo gjë sot. Çdo gjë. Universi nuk ka asgjë, është bosh. Është thjesht është. Kurse neve morëm gurët i bashkuam, i ndam gurët vetë, ndam dy kjo një, kjo tjetër, këtë verdhat të marrun. Është vetëm ne që i bëjmë gjë. Është thjesht një shpike. Por është një shpike e veçantë nga shpikjet e tjera, se është shumë bazë për universin, shumë e thellë për universin. Dhe ne gati gati sikur është gjuha e universit, ha? Sikur është e natyrë e universit. Jo është shpika jon. Por shumë e thellë, shumë e ngjitur në universin. Matematika është një në universin. Dhe ne themi do ta ketë vetë universi këtë. Nuk e ka universi. E kemi ne. Jemi ne ngjitur me universin. Jemi ne. Universi s'ka asgjë, dhe... universi më jeni na kanë ne. Normalisht ne janë miqë nga ka ne, më një që ka specie inteligjente që të kuptojë veten. Carl Sagan thotë këtë fjalë në universi, na bëri ne në farë mënyre, me qëllim që të kuptonte veten e vet. Ti bëj pyetje kush jam unë? Universi. Po, a mendon për shembull që do arrim në herë në pikën që të zbulojmë për shembull, domethënë të vërtetojmë 100% abiogenezën. Sepse aty për shembull ka ngelur sa që diskutojmë me fetar për shembull gjithmonë aty ngel që po ku e di ti, po ja pra se jo, është vërtetuar në laborator, por realisht në jetën reale nuk është vërtetuar akoma sot kësaj dita biogeneza, se po të ishte, domethënë një nga hallkat që ka ngelur me sa dion. Jo, biogeneza ndodh në çdo moment të kohës, dhe në tokë dhe në univers gjithanë. Edhe tashti, në këtë moment që flasim, ka vende në tokë ku krijohet jetë e re, e pastër. Kushte të speciale ku krijohet jeta. Ç'është jeta? Jeta vjen nga jo jeta. Domethënë ne kemi kimin inorganike dhe kimia organike. Po. Në tokë u deshën qindra miliona vite ose ose edhe 1 miliard vjet për të kaluar nga substancat inorganike në substanca organike. Kjo është e më e vështira. U krijua kjo dhe në shkencë çka kërkojnë? Këto lloje substanca kërkojnë për planetet e tjera, a ka jetë apo jo? Këtë një herë. Pastaj e tjera që vin brava. Dhe nga kjo, pasi u krijuan substancat organike, këto kanë shumë mundësi janë si puzzle-a që luajnë fëmijët. Jo, e dimë, po ideja është thjesht të kalosh për shkak nga ana kimike në anën biologjike, domethënë, të kalosh tamam si studin e organizëm. Po, kjo është gjithë ideja. Po, dhe më vonë pasaj që të kalosh ke biologjikja, u deshën prapë 1 miliard vite të tjera që të krijoheshin ato bloqet kryesore e ato pazllat komplekse që kur bashkoheshin pas ato bashkë, pasaj krijonin atë që ne e quajmë aminoacide ato të tjera të pjesë të DNA-s që të formoheshin pasaj dhe virusin. I cili virusi sot quhet dhe jo i gjallë dhe i gjallë. Imagjino domethënë nuk mund të thosh i gjallë virusit. Ai virusi rrin në gurrat e normal. Virusi e sulmoi Ukrainën në Sirujë karin fare. Jo Rusia ai, jo virusi. Aha, okay, ngatrova. Domethënë edhe normalisht mund të rrisë i gurrë normal dhe e prek i njerëj, sa takon që lidhen gjallë ai aktivizohet. Domethënë nuk thosh i gjallë në janë. Domethënë jeta është dhe jo jeta, është dhe jo e gjallë domethënë. Po, nuk ka dalim gjallës dhe pa gjallës, bashkë në një. Dhe pastaj, mas virusi, pastaj nuk është e mori. Se atomet e molekulat e kanë shumë kollaj të bashkohen, janë si pazla, nga fusha magnetike që kanë magnetat vegjel, ato e kanë kollaj të bashkohen dhe kanë shumë vështirë të ndajnë.
dhe bashkohen dy atome në molekul, me kalim në kohës ato nuk rojnë bashkë, ndanë. Bashkohen tider, ndanë, në miliarda, miliarda e në sekundë, në çdo vend të tokës ku ka lagështire e ujëra. Dhe prova pa fund, me miliarda, miliarda, miliarda prova, edhe pak nga këto dalin stabil, i rezistojnë kohës. Dhe qa bëjnë, këto vazhdojnë, të bëjnë detyrën e vetë, të bashkohen prapë, përsëri, përsëri. Tani e kuptoj e profesor që nuk e marrin studentën telefon. Po bra. Ka shumë për të thënë, më ka shumë për të thënë. Po edhe shkenca është shumë e burë që kur fillon fletë edhe një moment dhe humë sepse njëriu duhet këtë dhe qik bagajsh. Se shumë e vështirë tani t'i thush një shkenstari për shumë ose dikur që merë vesh nga këto që më shpjego pak. Nërku që a i ka bo 4 vjetë shkollë për atë punë, ti do që a i të t'angjesh i gjithë informacion për 2 minuta që diskuton me ty. Ma zhvyt me 2 vjallit, lutëm, se nuk marë veshëm. Nuk është aqe thjesht. Si shtot është ajo shpreha që në qofë se nuk e shpjegon do të thjesht, nuk e ke kuptuar as vet. Ajo, po, ajo është. Po, më thjesht, aq më mirë e di. Kështu është gjithë ideja, domethënë. Prandaj edhe neve mundohemi që ti japim, domethënë, kuptim çdo gjëje, po është e vështirë, është e vështirë, sidomos sot që vetëm hidhet hi gjithandej në gjithë informacion. Ka interesa nga më ndryshme, domethënë. Është janë interesat ekonomike, politike, etj. Ka shumë interesa dhe nuk mund të thuash gjithmonë vërtetën fare, po. Do mundohemi. Do vi kjo puna jon. Kur vi shtetit të mbylli, por të mbylli gojen, thot, lutem, Erald nuk mund të flasësh më për këtë. Ço do bësh? Po, ti Erald beson për shkak se do gjejmë në një burim energjie që të bëjmë këto makinat me bateri që të vazhdojnë gjithkohon. Apo po, normalisht ajo është drejtimi ai është, megjithëse ato bateritë kanë dhe ato anët negative në prodhim, kur prodhohen gjejnë shumë lëndë të dëmshme, toksike etj. Për momentin është edhe bateria nuk është aq e mirë, por më mirë dhe më të mirë se nafta është. Them drejtën, ne kishim një ezoteris këtu që thash më përpara, edhe ai tha që kishte shpikur vetë një bateri që nuk që buronte pafund, domethënë. Edhe po thjesht thash unë pse nuk ja do ja tregoj dikujt, pa ishte një mason dhe ky kishte frikë se do i merrte formulën. Aha, po. Jo, mund të jetë kjo tjetër. Ja, klote me rrat çato po, kështu si me përbuzje. Teori konspirative. Ai tha, un kam në shtëpi, kam shpikur tha një bateri që nuk ka nevojë as karikim, ka një energji të pashtërueshme. Kjo makina e përjetshme normalisht është kundërshtuar me plotësisht nga shkencëtarët, është e pamundur. Po është ajo second law thermodynamics. Po, goja, po. Origjinal domethënë nuk mund të thyhet ajo. Nëse i thuj një shkencëtar për shembull, kam zbuluar këtë, kam zbuluar këtë, po i thënë që kam kundërshtuar ligjin e dytë termodinamikës, nuk të dëgjon njëri. Të mbyllin dhe stop. Të është absolut ai. Domethënë nuk mund të marrë energji nga. Më bëri një ndjekës një pyetje një ditë që më intrigoi pak. Për shembull, më tha, duke ditur që energjia nuk shkatrohet, nuk krijohet. E kupton? Po. Po thjesht ekziston. Kur është krijuar ky universi? Kjo energjia si u krijua? Se përderisa nuk krijohet, po thjesht ekziston. Ku ishte kjo energjia? Ku shkon, për shembull, supozojmë se universi nuk ekziston më? Energjia po ta marr gjithë energjinë, ta mbledhësh bashkë, është barabar me zero. Gjithë energjia e universit. Thjesht është disproporcione në hapësira. Bashkë me energjinë e Gokut apo jo? Po, normal. Goku po e pari. Po, domethënë gjithë energjia që ne kemi është gjithmonë nga fluktuacione që vijnë në rang atomik. Interesante. Po, ndryshimet e vogla bëjnë që të ketë energji. Çfarë është energjia? Janë rrjetet që formohen qiu për shembull. Ndryshimet e vogla në lëvizjet e erës përpara presionit etj. Krijojnë rreth këtu dhe jo atje. Domethënë këto fluktuacione të ndryshme bëjnë që të ketë disproporcion të masës nga zona në zonë dhe kjo bën që të ketë që ajo që nuk qymë energji. Do të thënë lënda dhe energjia e njësoj, po energjisë pozitivisht. Sa energji sot te unë profeta këtu sipër. Po, e fortë ajo që e ke vënë si përdoret termi energji për shkak se domos në këtë mbretërinë e spiritualizmit. Energji, po, që normalisht fuqi që transmeton një energji në ligjin e tërheqjes. Që thotë shumë Ermal Mamaqi për shkakun që duhet të besosh në vetvete në këtë mënyrë ti do të dalësh mban se ke të tërheqësh këtë energjinë pozitive edhe ti papritur bësh sekretin. Mirë, energjia vjen në kuptimin e iluzioneve që ke mbrapa, në mënyrë mendoj që besoj ke vetja ime, normalisht ajo të jep forca. Domethënë kur beson ke vetja ime, është thjesht si e mbush mendën dhe i jep truri jep atë energjinë e fundit që ka, ja jep trupit forcë. Normalisht këtë ndihmon. Po jo të thush pasaj që kjo është energji. Ajo është një placebo apo jo, se nuk. Po, placebo efekt, po. Ashtu është. Thjesht iluzional. Iluzioni, po normalisht në këtë rast është reale se mendja
unë jem një qikë forse, po mendove që unë nuk e arrin, nuk e arrin do, se arrin do. Po mund t'jesh edhe realiste dhe thjesht tua këtë se arrin do, të si me tonë t'y tani do fluturoj t'u tip shumë nga Empire State Building, këtë tre palate më tutje, ti e di që kjo s'ndodh, kështu që tani, që se ti e shtyn vete që doja dalë, ti mund t'a shtysh të dush, po atës ke për t'a bërdo. Se kalon në ekstrem, pas e kalon limitet, normalisht. Po, do më thënë që ti tash i inkurajon shqiptarë që të shofin këto, duhet luash me seminaret e Ermalit apo jo? Po, deri unë nuk i kam parë tash mirë ato seminaret, por normalisht po qenë të këtij lloji, kësaj lloji tipi, kategorie, okay, ti shohim. E, po ideja është kur inkurajon njerëzit për shkak që të gjithë mund t'ia dalim. Nuk mendon për shkak që është pak e pamundur që të gjithë mund t'ia dalim. Jo, s'mund ta them këtë, domethënë. Realisht është e pamundur, por unë nuk mund ta them. Të gjithë duhet mënohen se mund t'ia dalim. Absolutisht. Qose e malin ma që e thot këtë. Okay, Radi shikon si formë shtyse, pavarësisht se gjithë nuk mund t'ja dalin, pse mos ta provojnë që t'ja dalin. Po, po, patjetër. Ti duhet t'jenë në fushën e vetë, jo të kërkojnë, ato bëhen mua atlet tash, për shembull, unë jam atlet, s'kam qenë. Unë më gjatë moshë bëhem atlet. Se këtu ke video e topit që duk që trupi pik fare më. Më me pik jo, unë jam marrë me stërvit i shumë. E, pra, duk është e pash më. Po, jo, Gjithë teleskopi, teleskopi që qojën të ratës për ditë, vajtë e ardhje, ti ka bërë... Gjithë e teleskopi, ti ka bërë muskët. Jo, mime, trupi, do të mashe, trupi dhe trurit e një, nuk ka një kufi dhe themi, tu fillon trupi dhe tu marron mendja. Në qëri, nervat shkojnë dhe në cepat më fundor të trupit. Dhe më thënë, ne jemi një tru i cili ka dash të lëvizi. Ky tru donte të zhvendose. E çfarë bëri? Ku do të shkojmë? Ku do të shkojmë? Ekstrem, nga pika A në pikën B. Çon si ta? Do haj buk, do ushqehet. Pyetja fundit. Pyetja fundit për sot. Ti funduret neuroneve i veshin me mas, me lëndë. Një sekondë për vetë. Edhe kështu krijoi trupin, ëh, nga an kështu tash. Pyetja fundit për sot Erald është beson për shkakun që ndërgjegja ekziston jashtë trurit? Jo. Çdo gjë është brenda trurit, nuk ke ndërgjegje jashtë trurit. Domethënë nuk beson fare ke kjo për shkakun ke fakti i reinkarnimit edhe këtyre gjërave për shkakun që beson njerëzit të tipit bëhet një, e ke pasur këto terapitë për me që i hipnotizojnë? E jo, këto jo, nuk beson. Nuk beson, ëh. Nuk beson domun te ekzistenca e shpirtit fare. Fare. Fare mund të them fare. Domethënë çdo gjë është brenda fizikës dhe normalisht un kam fakt një thoshi çike gjatë s'do të gjatë apo do ta bëj një postim, do ta bëj një postim këtë ditë. Duhet ta bësh një postim me thon drejtën. Edhe është për punën e kësaj që tek vdekja e njeriu, ç'ndodh kur vdesëm. Kam një ide time, do ta them. Super. Edhe normalisht është lajmi i mirë një anë, por që mund të thuash diçka këtu para se ta bësh edhe postim se ky epizod do ta lësh ekskluzive. Ta kemi ekskluzive. Po, praktikisht nga ana shkencore, njeriu nuk vdes kur. Kjo është ideja. Nga ana shkencore. Normalisht ne shohim që njeriu vdiq, por realisht, po të fusim shkencën aty mbrenda ata përzim pak, del që nuk vdes realisht. Kjo është ideja. Unë do ta shpjegoj domethënë se pse. E ke vënë për kocka si ngelin apo? Jo, duke lidhur me kocka, ka lidhur me fund fundi fare, mund ngjitet çka i shpirti, po mos e qyt ta mosh. Por që mund të fillojnë edhe mendime të dalin pas e për asaj. Por që normalisht njeriu nuk vdes realisht. Po, sepse ne na han krimba dhe ne vazhdojmë prapë jemi pjesë e këtij universi në fund. Ti si person, domethënë, ti si person nuk vdes. Po, ti mendon, ti mendon që ne nuk vdesim si ndërgjegje kështu si person? Ti ndërgjegje si person, pavarësisht trupit, domethënë ta shpjegoj çik mirë këtë problem, po është real, fakt real kjo, kjo është reale domethënë. Interesant se u bë tani. Ka çels, nuk ka çels, domethënë që praf iku. Në këtë kuptim. Nuk kjo është teoria jotja, këtë dëgjuar diku apo është mendimi jot i plot? E kam dëgjuar diku dhe kam plotësuar. Jan thjesht fakte shkencore, domethënë që un avancoj pak më tepër në këtë kush. Thjesht ato un kam dëgjuar fakte shkencore që flasin shumë, edhe kam thënë, po vazhdoj më shumë. Çfarë do ndodhi? Po ti mos e ke faktin për faktin që është thjesht ekziston në mendjet e njerëzve se për shembull pas vdekjes tënde do flasin për ty dhe për një shit vite. Thjesht personi nuk ka lidhje me tjerë fare. Thjesht personi vet. Aty të ka e person ka lidhje me kohën që rrjedh, me kalimin e kohës. Ah, ti ekziston ndoshta nga që kur kthehemi në kohë. Ah. Ka lidhje. Ti ke ekzistuar gjithmonë, sepse në ai planet tjetër për shembull që na shef neve 2 milion ose 2 milion, supozojmë që është 2 milion dritë vite ditë larg, ai na shef me teleskop dhe do të shohë ti që vazhdon ekziston, po ti në fakt ke vdekur, ëh? Jo, vetë kjo tamam. Ka të bëj vetëm me personin që është duke vdekur se thosh.
koha, rrjedhja e kohës tek ai person, si rrjedh koha tek ai person. Interesante. Domethënë, unë mund ta them, ta shpjegoj në disa kohë, ka apo? Jo, më mirë lere se shkuam ke orari joni zakonshëm atë. Po. Nëse ishte një kënaqësi shumë e madhe Rald, edhe ne u kënaqëm shumë, shpresoj që ti të jesh kënaqur. Edhe do të lajmëroj patjetër kur ky podcast të dalë që mund ta bësh share me ndjekësit e tu nëse do kesh dëshirë. Edhe shkoni urgjent ju të gjithë që dëgjoni podcastin, jepni një shans video të Raldit. Po në YouTube je? Jam dhe në YouTube me emrin tim jam. Super fare. Do të më sa herë të ndiqni Rald Bunecin edhe na shkruani nëse keni ndonjë pyetje për të që edhe ne vetë ti ta kontaktojmë dhe ndoshta ta fillojmë. Rald Bunecin çka e ke më? Babi. Po tallesh ti më? Po, ti nuk po talë më, po, po talë është po. Nëjse, më bëhet që më qimë dhe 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 njofë me Luciferin. Tirana është e vogël, Tirana e vogël, po, bunetin. Nëjse, ishte i knajsi dhe kalofsh një mbrëmje të mrekullueshme, ose një ditë mrekullueshme. Edhe ju, gjithashtu. Gjithashtu, pafshim. Ajde, përshëndesim, pafshim. Ciao.